Në 25 vjetorin e masakrës së Rogovës së Hasit, përfaqësues nga niveli qendror, ai lokal, familjar dhe qytetar të shumt, bën homazhe tek varrezat e dëshmorëve dhe martirëve. Ministri i Drejtësisë Albulena Haxhiu tha se jemi këtu jo vetëm për të nderuar, por edhe për të lartësuar veprën e luftëtarëve të lirisë. Jemi këtu për të nderuar, por edhe për të lartësuar veprën e ushtarëve të lirisë. 25 vite më parë, kur ata ishin në përpjekje të madhe për të mbrojtur qytetarët e Kosovës, u vran nga forcat serbe, 21 dëshmor dhe 9 martir. Ndonë se kanë kaluar 25 vite, dhimbja edhe për ne, por edhe për qytetarët e Kosovës është e madhe. Kryetari komunës së Gjakovës, Ardian Gjini, tha se këto kanë qenë ditë të lavdis, ku ushtria çlirimtare, po ashtu vendin humbi disa nga djemt më të mirë. 27, 28, 29 janari i vitit 1999 kanë qenë ditë të dëzërshme, ditë kur ushtria çlirimtare e Kosovës dhe populli jon i kanë humbi disa nga djemt më të mirë dvet, po në njëtën kohë janë ditë lavdis. Bashkëluftëtarët dhe familjarët e të rënve ende i kanë të freskëta kujtimet për humbjen e tyre. Ata thonë se me dhimbje shumë krenari sot i kujtojnë dhe nderojnë veprën e tyre. Shtabi i përgjithshëm vendos t'i dërgoj një grupin 97 ushtarëve për të sjellë armëtim dhe për të dërguar të pegosur për shërim në Shqipëri. Por gjatë rrugëtimit tonë atë natë të janarit të ftohtë dhe me acar, duke i sfiduar të gjitha kushtet në një teren të panjohur dhe të papërshtatshëm, por me një vullnet dhe moral shumë të lartë të këtyre djemve që po i përkujtojmë sot. Kjo ditë akon ditë e të mërshme. Ka ra borë një 10 santin, kër i vishun më njës, ato fërkem të ka himi lujt në otën. Djali më tha, se djali akon gjallë se më tha një vra. Babë thënë shoj luft, letim lojnë fërkem se vinë shkijet, ta tashti e në bojnë të lashe. Kështu që akon ditë e mërzicme bolë. S'kemi ditë shka po bëhët, në gjysë katunit e përpjesë s'në kanë leon medal, unë jam shku të e të gjamia, po s'në leon medal, a gjujti neva përpjesë, s'në në gjiti ma shkur dhe gjujti. Tëre mashi, tri, e baba me djem, më kënë prej, masakru, kurbonet të Rogovës si në bohëra 7, me ushtëri bashkë, të ushtëria i kënë prej, i kënë masakru. Dhim të madhe, kërë i kënë ngollë thikët, kënë bë ofë njënë, 100 metrë zonë ju ka nëjë. Shumë zërë për djemë të ri, shumë zërë për babën që kanë prej parasyve të prindit. Neve nuk a tha sopra, neve nuk a tha shpia. Në këtë përvjetor gjithashtu ka shkruar edhe kryeministri Albin Kurti, i cili ka thënë se përvjetorët ne i përtrim plagët, e plagët e krimeve nuk harohen. Republika Kosovës nuk i harone as nuk i falë krimet e kryera nga Serbia. Atë botë ranë duke luftuar 21 ushtarë të ushtrisë shlirimtare të Kosovës dhe 9 civil shqiptar, ka shkruar Kurti në Facebook.